vetëm në rastin kur shpallet nga qeveria gjendja e fatkeqësisë natyrore, kanë ndoshta jo vetëm detyrimin njerëzor, por tashmë kanë edhe detyrimin ligjor për të vepruar, për të harmonizuar dhe për të bashkëvepruar me njëri tjetrin. Forcat e armatosura, policia e shtetit, shërbimi i mbrojtjes nga zjarri, shërbimi i ndihmës mjekësore, shërbimi edhe i vullnetarëve, pse jo, e mbi të gjitha, edhe për një arsye që është ndoshta edhe më e rëndësishme, edhe detyrimi i kuvendit për t'ju ndodhur pranë qytetarëve për dëmin të cilin ju ka shkaktuar fatkeqësia natyrore. Dhe arsye e tretë, unë besoj që është më e rëndësishme. Kompensimi financiar që do duhet t'u jepet qytetarëve të goditur nga fatkeqësia natyrore. Dhe është ky një parashikim i ligjit për emergjencat civile në nenin 41 të tij, i cili përcakton fare qartë. Kur prona, pasuria, goditet nga një fatkeqësi natyrore, është shteti i cili do duhet t'i kompensoj. E duke qenë se jemi në kuvendin e Republikës, është ai i cili përcakton edhe buxhetin për katës, dhe jemi pikërisht në kohën kur miratohet dhe buxheti, i cili do duhet t'i jepet agjencisë përkatëse që të vlerësoj dëmin, të analizoj atë dhe t'i dëmshpërblej qytetarët, jemi në kohën e duhur që qeveria të bëj aktin e vet, detyrën e vet, të shpallë gjendjen e fatkeqësisë natyrore, jo më shumë se 30 ditë, e natyrës rajonale në tre qarqe: Shkodër, Lezhë dhe Durrës. Kjo pra ishin kërkesa që antar, kolegë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike kanë depozituar sot dhe që ja drejtojnë kryeministit të vendit, dhe presin që një orë më parë, mundësisht sot, qeveria të mblidhet dhe të vendos, bazuar mbi këtë kërkesë, gjendjen e fatkeqësisë natyrore, e pas kësaj të gjitha detyrimet ligjore që burojnë nga ky ligj. Jam së bashku me kolegët e mia, po jap fjalën zonjës Koliqi, duke qenë se Shkodra është fatkeqësisht më e goditura nga kjo fatkeqësi natyrore, për t'ju bërë një përshkrim nga terreni drejt për drejt, siç ajo e ka përjetuar në këto 3 ditë që vendi dhe Shkodra është goditur nga kjo fatkeqësi.